Yll kam ujon e kam njohur që kur ishte 14 vjeqe. Ajo ka pasur dëshirë të studion të për kanto, mirë po unë këm gula që të provon të kinematografin. Kishte të dona. I thosha, zërin e ke, ta ka dhën zoti, as kush nuk ta he, provoj një herë fil. Fatmirësisht ma dëgjoj fjallën, shkoj për të bërë kinoprovën dhe, ndërko që tjerët ishin gjithang, drideshin, ajo e ka fituar me i letësit jashtëzakonshme. Edhe sot Ylka është ajo që është, një ndër aktoret më të mira, për të mos thënë më e mira. Ylka Mujon e patën thirrur një herë në zyrat e famshme të asaj kohe. Një shofer kishte dëgjuar një bizet të sajit me një shoqe, ku flisnin lirshëm, dërsa ishin duke udhëtuar. Si duket, çka kishin thënë, su kishte pëlqyer fort besnikëve të partisë. Ndaj e paralajmëruan ashpër, ne të bëjmë atë që se ke paras në ëndrat më të këqija, jo vetëm ishi, por edhe kocka të përfundojnë atje ku sta pretmendja. Ajo ishte vajzere, imaginoni të merrin në ato zyra. Figure e Verhoxhës ishte e pranishme në çdo ambient. Çdo shtëpi kishte një foto të Verhoxhës. Bënde përshtypje nëse veçanërisht figurat e njohur e shmangrin këtë detaj. Kujtoj se njëherë mua dhe Nikolin Gjojen naftoj në shtëpi në Shkodër regjizori Serafin Fanko. Nikolini që kishte qenë edhe partizan në Kosovë. Pas vizitës më tha, e vure re që nuk kishte asnjë foto të Enverit në shtëpi, fotoja e tij ishte vetë Bibla atëherë. E po mirë, thash me humor, e ka në zemër ai. Kështu edhe unë, shpesh që të mos hasnim në kushedisë të dënim, shumë detaje i shmanga nga kuadri, por, kur kishim do një personaj negativ në sfond, vendosja foton e Enverit. Për ata që din të lexojnë filmin që i diktojnë detaje, kuptojnë se ne kemi folur për mes shumë metaforash. Unë kam zbuluar disa aktor, ndërcilte dhe ndërqim gjepa. Isha unë që e propozova dhe e mora për herë të parë në film. Aso kohem pa të bërë për shtypje, edhe pse t'jemi sinqertë. Gjepa i te i kaloi pritshmërit e mia, edhe ka strioca ushin e spikata unë. Kisha shkuar në Elbasan për një punë, ndërko që më patën porositur se duhet një partneri për shtatëshëm, për mondën, në filmin Nusja dhe Shtetërrëtim. Dukecur në përrugicat e Elbasanit, vrej këtë djalosh të mbështetur në ishtyll duke pirë cigare, kishte një portret shumë interesant, nda i kërkoj që ti bëj një foto. Pse më pyet i habitur? Pasi e spjegova më lejoj, bisetuam pak. Mësova se ishte aktor në teatr, sa po kishte mbaruar studime. E të rasim për të bërë kinoprovë, të cilën e kaloi me sukses. Pra, është edhe çështje fati. Ndoshta, nëse nuk do të kishin ndodhur këto, s'do të ishin ku janë sot, pavarësisht se ata kanë talentin. Ka edhe tjerë që ndoshta në pamje të parë mund të kenë qenë interesant, por që filmi s'ka qenë dhëmtni e tyre, e s'ja kanë dalë. Megjithatë, unë doja punën një boja, ndaj kalisja durimin, prisja momentin e duhur. Me Monda Bulkun, për shembull, kemi pasur bashkëpunim shumë të mirë. Ajo nuk bënte pjesë të aktorëve vështirë. Kujto se te Nusja dhe Shtetërrëtimi, duhej që momenti i lotit ishte sa më real. A më pret, më pyeti Monda. E prita për më shumë se një orë gjysmë, dhe gjithçka tjetër mund të shikohet e gjykohet nga filmi. Si Monda kishte edhe aktore tjera, me cilat ishte kënaqësi të punoje. Mund të përmend të mrekullueshmen Tinka Kurti apo Hajri Rondon, e cila ka qenë jashtëzakonshme në Shesh Gjiri. Për post talentit pa diskutueshëm si aktore. Ajo që më kushullonte në një farë mënyre ishte fakti se po punoja me aktorë shumë komunikues si Ndrek Luca, Albert Vërrija e tjerë. Kujtoj se kur përfunduan filmin duaj e emrin tënd, në festival të filmit erdhi një ushtarak nga Fieri dhe lexoi një fjalim që ja kishin përgatitur në komitetin qendror. Kritikat vërshonin njëra pas tjetrës. Ku e keni partinë në këtë film? S'përmendet as gjikundi as fjala pas partijas organizata. Janë ca të rinj që bëjnë zhduan vetë, filma në përgjede, puthje e tjera. Nuk ishin fund ankesat, sa që unë mendova se ka që patëm, mirë po, kur më pak e prisnim situata mori këthes të menjëhershme. Pas fjalimit ushtarakut, u ngrit në shatozaj, dhe i bën një kundër përgjigje, që e shpartaloj tërsisht, duke mbrojtur me argumenta filmin. Falë të i shpëtuam, ka patur edhe raste tjera që jemi rrezikuar. Ma i mund kur gjëndëshim të pelente kur e lekli. Lumi kishte një rrymë shumë të fort, pasi sa po kishte rënë shi. Tiko Vloko duhet fute një lumë për hirë të pjesës, por duke parë si ishte situata, refuzoi, edhe pse i përsërishtin se duhet i dilte për zotë roli ti, nuk futem, tha prerazi. Duke parë situatën propozova të hyun, besha robat e lagura të timos, po edhe automatiku në angles në qapë, dhe teksa po besha gati, roja që qatë i pranë tha, është me rrezik.
Një inxhinier ka pak jo shmbytur në këtë lumë, e halasja kanë dalë kockat. E me gjithat e vendosa e thash, nami let bëhet, nuk thehema. Gjatskenës më hedhin një dru me litar, që duhet ta kapja, rryma që e fort. Më kishte këputur krahët, gati nuk i ndjeja më. Prova dy tre herë, s'po arrija derisa në tentativën e fundit e kapa drurin vetëm me një gisht. Më tërhoqën si peshk, kur dola kam zjerë litra të tëra ujë me balë. Anagnosti po përpiqej të zhdramatizonte situatën. Një herë pyetën Kristaq Mitron se si kishte qenë bashkëpunimi ynë. Kristaqi u përgjej, kur operatorët më thoshën për një skenë të caktuar se nuk xhirohej. Unë qëndroja gjithë natën pa gjumë për të gjetur një zgjedhje. Ndër vështirësitë më të mëdha teknike ka qenë një plan në autobus të filmi Duaj e emrin tënd. Dërsa autobusi ishte në lëvizje, ka qenë shumë e zorshme të çoje në objektiv fokusin që kishim në mendje. Një tjetër moment ka qenë tek nusja dhe shtetërrëtimi, ku në gjysmë të pasqyrës duhet duke Gjajani, e në tjetër në Gjermani, që ai po kontrollonte me sy. Ka qenë tepër e vështirë nga pikpamja optike. Para disa vite së bashku me bashkëshorten, shkuam në një dasmë, shoqja sa i martonte vajzën. Qëndruam në atë atmosferë festive për disa orë, edhe ndërsa po largoheshim, i me shoqen pyet, cila të duk me bukur, nusja apo ndonjë nga trejat e tjera. Ju përgjigja si që ndjeva, me sinqeritet. Për mua, portreti më i bukur ishte i atit të moshuarit, ki i qëndronte nuses në krak. Ishte një zotri rudur që mbante një kapele republike, e kishte një portret të djegur nga dielli, duke sigurisht një Rembrandt. Teksa e shikoja më kryhej përshtypja se Rembrandti që shkputur nga tabloja ishte vendosur aty. Ishte rrëfimi i operatorit Bardyl Martiniani me një kontribut të shpikatur në kinematografinë shqiptare dhe bashkëbizetimin e tij ka publikuar ekskluzive pikal. Ai na sjell edhe detaje tjera dhe konkretisht unë thot kisha studiuar për histori gjeografi, por provimin e fundit nuk e dhash. Pasi e dija se do të më dërgonin diku larg Tiranës. Fillova si asistenti Petraj Lubonjës. Filmi i parë në cilin asistova titullohej Gjurma. Mandej për 2 vjet më thirrën duke më kërkuar të xhiroja filmin Këngë e Re me dy personazhe. Dy të rinj që njihen gjatë një aksioni dhe udhtojnë në Shqipëri për muajin e Mjaltit. Filmi u pëlqye shumë. Madje u bë shkas që unë të kaloja nga asistent operator në operator. Kjo fal një ekipi francez, që erdhi të përzgjedh mes 50 dokumentarë shqiptar të zgjedhë më të mirit. Kur erdhi rada e filmit tonë atyre u pëlqeu shumë, kuriosisht mënyra e inkuadrimit dhe shikimit të ambienteve. Pala shqiptare në fakt mbeti habitur, si ishte mundur, ky është bërë nga indimës operator dhe është filmi i tij i parë. Mirë po përgjigje tyre do të ndikonte mjaft. Kjo nuk është punë ndimësi, por operatori profesionist, madje i nivelit europian, pohuan francezët. Faleminderit.